10 ditë një ushtarë rusë të largojnë nga kufiri, më shumë se 10 një ushtarë rusë po këthejnë në pazat të tyre të përheshme pas një muaj stërvitje afër Ukrainës, njoftuar agjencia e larmeve ruse Interfax, duke cituar ushtrinë ruse. Vendosja e 10 ramirave trupa ruse pranë Ukrainës kishte nxitur frikën në Kiev, në kryeqytet perëndimore, se Moskva po planifikonte një sulm. Rusia ka mohuar akuzat në një deklaratë lëshuar të premten në 24 dhjetor, duke thënë se akuzat e ngjashme pa baza në lidhje me programin për thamor të Rusisë janë bërë më shumë se një herë. Moskva gjithashtu pretendon se mund të vendosë trupa në territorin e saj nëse është e arsyeshme. Por llogaritet e numrit të trupave ruse që transferuar kohët e fundit në Ukrainë shkon nga 60 deri në 90 mijë.